الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، تندروار ليزر جمالين فنمدرم الله صلوات برشم ديتت يادرق محمد عليه الصلاة والسلام. ليزر بري أقيدس أهل سنتت ذا جماتت بري أقيدس باستر të selefëve. Kush janë selefët? Se shpesh herë po qortohemi me këtë emër, po thënë këta selefistat. Po ku më konë nga prej selefistave? Pa di kush janë selefistat. Sikur me thënë, shqiptarët janë pas ardhësit e ilirëve. A o keqë di shka me thënë kështut? Ilirët kanë qenë, pas taj kanë ardhë shqiptarët prej ardhën e kanë prej ilirëve si popullë. Selefët janë të ndëruar lezër, ata që kanë njek rrugën e pejgamberit a.s. dhe sunetin e tina. Kush janë? Sahabët, tabiinët, shokët e sahabëve të cilët nuk e kanë pa Muhammedin a.s. Pastaj e të bahu tabiin, shokët e shokëve sahabëve. Dhe kretë ata që njekin rrugën e Resulullahut konsideron selefi, të cilët punojnë me Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit a.s. Të ndëruar vëllezër, prej akides së ehlu sunne wal gjema, kur thëjmë ehlu sunne wal gjema, do më thëmë Ebu Hanifja, Rahimuhullah, Imam Maliku, Shafi'iju, Rahimuhullah, Ahmed ibn Hanbeli, djetartë më dhej, selefi, duke u bazu në Koran dhe në sunnet, se, kanë thëmë të ndëruar vëllezër, njëri u në jetën e varit, prej jeton, njëriju në jetën e varit prejeton naim, shpërblim, lumturi, knashësi, sepse eshen vetin, eshen vetin e vet, eshen karikën, vendin ku ka me hynë gjennet, i zgjerot voriti, dirin ditën e kiametit. Po gjithashtu, njëriju prejeton edhe adhab, dënim. Dënim! Dënim, po dënim. Dënim të randë bile. Të ndëruar vëllezër, sa i përket kësaj teme, po shpresoj inshallah tani nëse kemi ymër, në javën tjetër do të folim për dënimet e vorit dhe shpërblimin e jetës së barzakhut duke u bazuar Kur'an dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Të ndëruar vëllezër, Allahu subhanu wa ta'ala, Allahu gjellëshanu thot në Kuranin famlart, në suratun Ghafir ajeti 46, kjojtë kuranor të ndëruar lezer, në vërtëton neve se Allahu subhanu wa ta'ala dënon vorë, varsish pi punve dhe pi veprave, dhe e shpërblimin varsish pi punve dhe pi veprave. Allahu subhanu wa ta'ala thot në Kuranin famlart, al naru ju radhuna alejha ghuduan wa ashija, ata janë të nënshtruar zjarmit në vorë, në sabah edhe në mbrëmje. Po dënohën, në sabah dhe në mbrëmje. Pasaj Allah po thotë, wa yawmal qiyamati, dhe Allah subhanahu wa taala dhe kur bëhet pasaj dita e kiametit, futni, kur bëhet ringjallja, futni Firaunin edhe pasus e tina, kush o si Firauni, mendje madh, futni në xhehenem. Me këtë ajet kuranor të ndëruar vëllezër e vërtetojmë, vërtetohet se ka dënim të vorit në, faktikisht, në jetën e barzakut ka dënim, po ka dhe knashësi, ka dhe lumturi të ndëruar vëllezër xhamatlin. Në ditë pejgamberi a.s. të ndëruar vëllezër, Resulullahu sallallahu alaihi wasallam, dëgjoni mirë këtë hadith pejgamberit a.s. A di çka ka thonë? Ka thonë, inna hadhihi al-ummah, inna hadhihi al-umma, thot ky ummet ka mu sprovu me sprovat mdhaja në varezat e tyre, në jetën e barzakhut kanë mu sprovu sprovësht. Aso është sprov të ndruar lezer kur shkon me laqa njërit me ma shpirtin? Sprov. A nuk është sprov kur njëriu futët në vorë dhe mbulohet me dhe pas e vindu me laqët? Aso është sprov.
Pastaj a ka me po xhenetin apo xhenemin? Aso është sprov? Aso është lodhje kjo? Pastaj sa ka me natë në vorë? Deri ditën e kiametit? A ka dit, a ka natë? Ska as dit, ska as natë. Sa që kur do të bëhet dita e kiametit të ndruar vlezër, kur do të dalin njerëzit prej varrezave të kanë me dalë para Allahut subhanahu wa taala, Allahu ka më pyet, o robiem, sa ti jeton dynja? Kam i thënë një ditë e gjys. Si besimtarës, jo besimtari, çaq, ndoshta ka jetuar 70 vite, 80 vite, 100 vite, po te Allahu azza wa jalla sa një ditë e gjys. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ky ummet ka mos provu shumë në vorat e tyre. Ka thon, ela, të dedafenu, le da'autu Allah subhanu wa ta'ala, an jesma'akum min adhabi l'kabr, au kema kal, ka thon, sikur, mos, kishte me në ardh urdhër, mi vëros të vdekurit, a i vërosim na të vdekurit, po, sikur mos kishte me qenë mi vëros na të vdekurit, kishte me kërkun nga Allah subhanu wa ta'ala, me ndëgjua se si ata po dënohën në varezat e tyre. Po dhe qofë se dy vetë jenë afer, buri dhe gruja, jenë afer. Qofë se jenë afer, po dhe në qofë se këtuet është vëros baba, nërën e ki vëros në Kosovë. Ata njëtën e vorit, jetën e barzakot kanë më konë bashkë. Po dhe në qofë se ka vdek nuj, ose qofë se u ka kallë, u ka bubluhën. Po dhe në qofë se treni e ka shkelë. Co pas me mja gjepë, gjdo njëri për neve, kam me prejetu jetën e barzahët. Po dhe nëse e në bashkë, ndoshta ky kam u dënu, ky kam e pas jetë mirë në borë. Buri ndoshta kam e pas jetë mirë, gruja jo, ose gruja kam e pas jetë mirë, buri jo, paga nuk unë bashkë, s'kan me qenë në bashkë. Të ndëruar lezer nuk kan me qenë në bashkë. Sa që transmitohet, nga i dërgore e Allahot, kur njëri ju povdiska, mas i pi kalon këto periuda, apo këto faza, ma mirë me thonë këto faza, edhe po del njetën e barzakut, edhe po takohet me shpirtat që kanë ndrujet maheret, ata minë zishë s'pe presin mu taku me to, sepse me marë lajme, edhe dorin njerëzit, të afërmit, shokt, e pysin, që shështë filani, që është talani, që është djali, që është baba, që është pysin, sa që me la që i thot, thot, mos ngut një pak, ne të pushon, sepse ky kar për dy njës të lodhshme, pastaj vdekja, pastaj bërzaku, jeta bërzakut, pastaj pytjet, pre me la qeve, është i lodhur, po pushoj ka pak, pastaj përsëri për vin, për grumbullohen, anë jetën e bërzakut, edhe për pysin, për thëjnë, qysh e këmë lënë djalin, a i tithë pëpit, qysh është baba, a i tithë pëpit, qysh është vajza, edhe a i pëthot, pijep, do më thonë, lajmet caktume, pas a i pëpysin edhe për një filon tjetër, ky që kanë drujet pëthot, thot, a nuk është këtua? Pëthot, a nuk është këtu, filoni? Jo, pëthot, nuk është këtu. Thot, a i ka vdek para meje? A, tere pe kuptojnë ta banort që në jetën e vorit, koka në onën tjetër. Do më thonë, ko kanë gjehnem, Allahu, Allahu me narujt. Të ndëruar vlezër, gjemadlin, të ndëruar besimtar, shkurtimisht, inshallah ta'ala. Shpirtat e të vdekurve, ku janë? Kanë ardhur disa hadithet pejgamberit alayhis salam. Ne dim që janë në vorra, po? Jetën e barzakut. Pastaj është kiameti. Këto du të me pas parasysh, këto fazat që i këmë përmen, du të me pas parasysh. Thot pejgamberi alayhis salam, shpirtat e pejgamberve, pejgamberve të Allahut azza wa xal, kanë me qenë në një vend shumë të lartë në jetën e bërzakut. Shumë të lartë. Sa që pejgamberi selam në prag të vdekjes, thoshte, beli rrafiq il a'la, beli rrafiq il a'la, beli rrafiq il a'la. Thot, po du me ndru jetë, po du me vdek, edhe po du mu ju bashkan gjitë njerëzve matë mirë, pejgamberet. Ta e kanë vendin matë lartë. Pastaj shihidat, në vorat e tyre, ku e kanë vendin? Thot pejgamberi alayhisatu wasalam, shehida që kanë luftuar për me ngrit fjallin la ilaha illallah, kanë vdek si dëshmor, s'kanë parë sy e faqe. Thot pejgamberi alayhisatu wasalam, kanë me qenë në gushat e zogjve të gjennetit.
edhe kanë më ushtetit në për gjennet, kanë më patë mirësit e gjennetit, në gushat e zogjve të gjennetit, shehidat, popo shehidat. Subhanallah, që fa knashti, në gushat e zogjve të gjennetit. Pasaj ka thënë pejgamberi selam për besimtarët, dë vërtetët, të drejtit, për ata që kanë sakrifiku për dinin Allahut, për ata që dynjon e kanë pasë në duart e tyre, jo në zemër, për ata që kanë falë namazin, për ata të cilët kanë besu Allahun hak, kanë besu pejgamberin hak, të cilët e kanë adhuru vetëm Allahun ja dhe nuk i kanë bërë atë shirk, besimtarët e vërtet, të cilët nuk e mashtru për kësaj dynjaje, e kanë adhuru Allahun subhanu wa ta'ala me sinceritet të vërtet, ka shpresu takimin me Allahun azza wa jall, ka kërkuar nga Allahun subhanu wa ta'ala xhennetin dhe mbrojtjen nga zjarri i xhehenemit, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, shpirtat e besimtarve të vërtet dhe të drejt kanë me qenë në brendin e zogjve të xhennetit të vjerur në pemt e xhennetit. Të vjerur në pemt e xhennetit. Shtu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Allah na bof për tyne, ja Rabbel Alamin. Pas ta e thot pejgamberi alayhi salam, kur do të bëhet kiameti, Allahu do t'i nxjerr për atyne zogjve dhe do ja jep edhe shpirtin që kanë, pas ta edhe trupin, pas ta është dita kiametit rinjallja, kur njerëzit do të dalin para madhënisë Allahu subhanu wa ta'ala. Po njerëzit e këqi, po zullum qartë, po munafikat, po tradhtartë, po qafirat, ku e kanë vendin? Varësisht për punëve dhe për veprave. Edhe besimtari ka me ma shpërblimin varësisht për punëve dhe për veprave. Kanë thënë të ndëruar vlezër se disa shpirta kanë me pas, disa shpirta të këqin, kanë me pas vendin në ujë në kuqë, si gjak. Pse? Sepse e kanë hongër kamatën, e kanë marë kamatën. Ajo të dënimi tyre. Disa shpirta tjerë në jetën e barzakut kanë me pas jetën e tyre në furë. Ku atje posh ka bura dhe gra. Bërtasin, qa shumë që bërtasin, dojnë me dalë, po s'munën me dalë, e këta e në zina qartë, ka thënë pejgamberi a.s. Shpirtat e këqijin ata njerës, të cilët du më thonë, do t'ju vijet një shqipk, apo një ekër i nxehtë, do t'i futët nga goja, dhe do t'i del nga kryja për mazë, nga truri, e këta e në ata njerës që kanë flajt në namaze, i ka zonë në gjumi, se kanë falë namazin me qëllim. E jashtë këtyre tyre që kanë flajt namazin e sabahit, që në qumë e falë namazin e sabahit, do më thonë, ajo du t'i bo, do më thonë, një hekërin zetë do t'i futët në gjuën e tina dhe do t'i delë nga koka Allahu me naruhet. Shpirtat e këqi, kështut kanë me pas jetën dënim vorë, derin e ditën e kiametit, derin e ditën e rinjalljes. E lusim Allahun subhanu wa ta'ala që Allah me në falë më katët dhe gjinat. Atere të ndëruar lezër, ti edhe une, ku po dëmë me pas vendin? Ku po dëshirojmë me pas vendin? Apo dëshirojmë me qenë në ato zosht e gjenetit dhe më uvarë të pëmët e gjenetit? Apo po dëshirojmë me qenë dikun tjetër Allah me narujt në zjarë në gjehenimet? Zgjede tash, jetë gjallë, Allah të ka dhën ymër, të ka dhën jetë, që tash për momentin, këtë jarët berelimin u dhëzëm, ja Allah falem, ja Allah më mundësu 5 vakte, ja Allah kjo dynjaja, ndurë të mija, jo në zemërën time. Ja Rabbel Alamin, kërkon nga Allah që Allah t'i lecoj pytet e vorit dhe puno për to pytet e vorit që e në hak. Nata e vorit është hak, rinjani është hak. Kemi me darë para madhëris Allah subhanu wa ta'ala. Ja me të bjëgbul vëgju, o të sëvëdbul vëgju. A dit ka me pas ftyrat në ndryqme dhe a dit ka me pas edhe ftyrat në nxime. Prej, cilave ftyra po dëshiron me qenë? A po dëshiron me qenë për ftyrave të ndryqme që ka me pa gjennetin? Apo po dëshiron me qenë për aty në ftyrat në nxime që ka me pa gjehnemin Allahu me naruajt? Kjo është kurtimisht të ndëruar vlezër. E lusim Allahun subhanu wa ta'ala që në javën e ardhshëm me lehen Allah ta zogjen, nëse kemi ymër, do të folim për pasojat, do të folim për shkaqet, do të folim për arsyet, pse ka dënim i vdekurin vorë, pse? Cilat e në ato punda, ato vepra që njëri i bën vorë, pasaj dënon? Edhe, besimtari, a ka shpërblim vorë, do të folim inshallah wa ta'ala në javën tjetër nëse kemi ymër me lehen Allah subhanu wa ta'ala dhe kur do e përfundojmë edhe këtë khutbe me lehen Allahu xhalleshanu ku do të folim për naimul qabr
dhe ku do të folim për adhabul kabër, për të mirat e jetës së bërzakut edhe për dënimet e jetës së bërzakut edhe pse unë i përmend na diçka, po do të mundohem pak ma zgjoni mish mi cek mesin tuaj të ndëruar vlezër që të na shtohet frika në Allahun xhelleshanu ve xhelleluhu dhe pastaj inshallah taala do e përfundojm hutban me len Allah subhanahu wa taala hutbe e fundit sa i përket lidhjeve ligjëratave tona silsile që janë domethënë do të folim për kiametin, çysh do të bëhet kiameti? Shka do të prishet më i pari? Çysh do të çojnë njerëzit prej varrezave? Pastaj sa herë do të mshohet surrit prej melaçës? Kur është kalimi në urën e siratit? Pas urës siratit çka ka? Kush do ta kalon me shpejtësi dhe kush do ta kalon domethënë me ngadalësi? Pastaj pas urës siratit çka ka? Çka do të vjen? Deri para madhnisë Allah subhanu wa ta'la, pasaj është saktimi, gjeneti dhe gjenemi. E lusim Allah subhanu wa ta'la që Allah tashtoj dashturin ndaj ti dhe dashturin ndaj pejgamberit. Lusim Allah subhanu wa ta'la për qamjet mesin e musliman me Allah të i largoj. Lusim Allah subhanu wa ta'la të smurit tanë Allah të i shëroj. Lusim Allah subhanu wa ta'la të vdekurit tanë Allah të i mshëroj në vërat e ty në ja rabbel alamin. Dhe lusim Allah subhanu wa ta'la që Allah të nabëj për besimtarve të vërtet ja rabbel alamin. Ti falim 5 kohë të namazit, të pendohemi dhe lusim Allahun subhanu wa ta'la që Allah t'i ndihmoj muslimanët anë mban ku kanë probleme dhe të lasha. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa aqimis salah innas salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.